dashurmiq, përsëri ju falenderoj. Ju falenderoj përsëri e përsëri për gjithçka keni bërë deri këtu. Ju duhet ta besoni. Ju lutem ta besoni. Nëse nuk më kishit dëgjuar dhe besuar duke bërë atë që keni bërë deri këtu, sot do të ishim në rastin më të mirë me mesatarisht larqoft 9 të vdekur në ditë. Dhe në rastin më të keq me mesatarisht 16 të vdekur në ditë. Po jo vetëm kaq. Po do kishim hyrë në spiralën e një infektimi progresiv të mjekëve dhe të infermierëve, që na kishte kputur krahun e luftës. Dhe akoma më tepër ne sot jo nuk do të mund të flisnim dot për hapje, po do të vuanim stresin e pafundëm të një mbyllje në kushte ankthi dhe paqartësie totale që mund të zgjasë zinxhirin e vdekjeve deri përtej 1500 në vetëm 90 ditë. Nuk po shkoj për 80 ditëshit, por po doni bëjni vetë numërimin. Pse ju a them këto? Spari sepse dua të ndjeni vërtet mirë, të ndjeni shumë mirë që sot kemi mbritur këtu ku jemi dhe mbesoni gjithë stresi i vetvetishëm, ekonomik. Do t'ishte ku e ku bëjnë lartë se sot nëse nuk të shimë bërë, gjithë shka kemi bërë së bashku. Shkurt lafi, ju sot jeni të mërzitur, më se normale, pra ma askush nuk është i dëshpëruar, sepse ja kemi dalë mrekullisht. Po po, mrekullisht. Dhe ja ku jeni, shëndoshe mirë dhe kjo nuk është pak. Kjo është shumë, është gjithçka në këtë situatë të jashtëzakonshme. Disa nga ju mërziten, madje shpërthejnë në sharje, në akuza, në mallkime, kur në themë sa askush nuk ka vdekur për bukë në këtë vënd, qysh ka kohë e Skënderbeut? Kjo nuk është cinike. Nuk është asë aroganca e të parit gjërave nga lartë apo nga largë, po shtjesht një vërtet që do të mbajtur fort parasysh në këtë kohë lufte, dhe që në asim njërë nuk do thotë se nuk ka familjet varfra, nuk ka familje që me zi e sigurojnë bukën e gojës, aq më tepër në këto kushte, përkundrazi. Por ama ndjes për përsëritje. Po, si u aham mendja atyre që thonë po vdes populli për bukë? Kishte më shumë, apo më pak bukë populli gjatë viteve të luftës nacionale shqiptare? Mund t'i duket krahasim i tepruar, po nuk është, kishte më shumë, apo më pak bukë populli edhe gjatë viteve pas asaj lufte, apo qofte në vitet e fundit komunizmit, kur e kujtojmë fare mirë, bëj me racion blerja ndyqane, dhe kishte vetëm preshe patate me bollëk, ndërsa për tjerat ishte radhë gjatë dhe kapë që fatë mundësh. Dhe asë në luftë, asë më pasë, në periudat më të zeza ekonomike të komunizmit, apo në ato të tranzicionit, askush nuk vdiqë për bukë. Nga ana tjetër, ne mbase nuk kemi arritur të ndihmojmë që të gjithë. Mbase, si gjithë një, kudo në botë, në rastet tilla, ka pasur dhe abuzime. Por po të shihni, listat e verifikuara të njerëzve që janë ndihmuar drejt për drejt me ushqim, pa llogaritur dyfishimin e ndihmës ekonomike, do të besoni një soj si unë që kemi ngritur në këmbë operacionin më masiv të mbështetjes shtetërore të njerëzve më në nevojë në historinë e këtyre 30 viteve. Pra, me pak fjalë, shëndeti mbi të gjitha thonë të moçmit, dhe falë të gjithëve ju, sot mbi të gjitha është krenaria legjitime për bilancin e drejtueshëm të kësaj përpjekje kombëtare në funksion të mbrojtjes së shëndetit. Së dyti, ju a them sot se sa keq do të ishim po të mos kishim bërë gjithçka kemi bërë deri këtu, sepse dua t'ju them se teksa po fillojmë të hapemi, nuk duhet ta harrojmë
Për asnjë moment, se secili, çdo njëri prej jush, duhet të jetë I vetëdijshëm që bilanci I sotëm mund të përmbyset nëse ne harrojmë që armiku I padukshëm është mes nesh. Është kudo. Është në çdo moment I gatshëm të përfitojë nga gabimi më I vogël që dikush bën. Prandaj edhe ne vendosëm një kornizë të re masash ndëshkuese, penale, dje në kuvendin e Shqipërisë. Ka disa tipa që jeta më ka mësuar që nuk ndryshojnë dhe nuk reflektojnë në asnjë kohë dhe për asnjë arsye, sepse nuk I lëm blefi, ignoranca, ligësia natyrale, apo vetdia e gabuar se mund të japin mend të tjerëve dhe janë më të zot se cili do kryeministër dhe cila do qeveri e mundshme. Këta tipa qofshin ngelca tipik me profil falso në Facebook, apo qofshin analist me profil lart në Skype, që jo vetëm janë gjithnjë kundër, po janë njësoj në gatishmërin për të akuzuar, u hodhën për pjetë, për të mbrojtë demokracinë, nga çfarë, nga mbushja një vakumi në kodin ton penal, I cili deri dje ishte I vetmi kod penal në Europë pas një rresht për një situatë epidemie. Nuk kam asnjë problem me ta. Problemin ata e kanë me veten dhe jo unë, po as Zoti nuk u asgjë dot derisa të kenë frymë. Arsyeja pse po flas për ta lidhet me nevojën që t'ju siguroj dhe t'ju kërkoj të më besoni se kodi penal për situatën e epidemisë ka vetëm një qëllim: mbrojtjen e jetës dhe të shëndetit tuaj, të familjes suaj dhe të popullit ton nga abuzimet që mund të kërcënojnë dhe rrezikojnë drejt për drejt secilin prej jush, secilin prej familjeve tuaja dhe shumë të tjerë rreth rrotull jush. Sot duhet ju jap një provë thjesht për faktin se ndëshkimet në këtë situatë nuk janë asnjë dëshirë e shpirtit tim diktatorial, asnjë plan I mendjesime për të bërë si e veri, siç më akuzojnë ata tipat e lartë përmendur, por thjesht një domosdoshmëri për ta forcuar unitetin e disiplinën kolektive në të luftë ku një pakicë skrejt e vogël nuk mund të lejohet të gryej forcën e madhe të rezistencës popullore ndaj këtij armiku të padukshëm dhe të hedhë në lumë gjithë të përpjekjet përbashkët duke mbjell vdekjen në trupin e njerëzve të pafajshëm. Janë ekzekutuar deri tani 7107 gjoba përkëmësor dhe 1941 gjoba për drejtues automjeti, të cilat janë shoqëruar me pezullim të lejes drejtimit për 3 vjet dhe bllokim të automjetit. Ne sot kemi vendosur mos ekzekutimin e të gjitha këtyre gjobave dhe kthimin tek gjobiturit të gjitha patentave dhe të gjithë mjeteve të bllokuara. Javën e ardhshme, me hyrjen në fuqi të kodit të ri penal për situatën e epidemisë, të gjithë qytetarët pa përjashtim le të startojnë të gjithë barabartë në fazën e dytë të kësaj lufte, kur hapja graduale do të shoqërohet patjetër edhe me mundësinë e ndëshkimeve shëmbullore për cilat nuk do të ketë më asnjë kthim pas. Le të themi çfarë iku dhe në fund fundit edhe ata të cilët gabuan, le të marrin të drejtën e qenit të padyshuar, si të pabindur apo si të papërgjegjshëm, dhe thjesht le të kthehen si të gjithë tjerët në të njëjtin start. Ama kush nuk do të dojë të jetë njësh me interesin e popullit dhe të vendit, do ta paguaj me të gjitha pasojat tani më të rënda
edhe penale që parashikohen nga çka miratuam dje në kuvendin e Shqipërisë. Sepse asnjë hapje nuk mund kthehet në hapje rruge për infektimin e njerëzve nga këmësorët papërgjeshëm, nga drejtues të pabindur automjetesh, nga sipërmarrës apo dyqanxhi të pavëmendshëm për të mbrojtur shëndetin e personelit dhe të konsumatorit. Si do të hapemi? Sot kam pasur dy biseda shumë dobishme me dy miq shumë të mirë, më të zot dhe më të ditur se unë, kancelarin e Austrisë dhe kryeministrin e Suedisë. Të dy më kanë komplimentuar për bilancin e Shqipërisë në këtë situatë, sepse është fakt që dhënat e vendit tonë, qoftë për jetën e humbura për 1 milion banor, qoftë për nivelin e ngarkesës së sistemit tonë shëndetësor, e rendisin sot për sot Shqipërinë në radhën e vendeve me bilancin më të mirë të mundshëm në këtë luftë botërore. Por nuk është kjo arsyeja pse po ju informoj për këto dy bisedat sotme. Ju e dini, e kam thënë, Austria është një vend që ka një strategji thuajse të njëjtë me ne. Ndërsa Suedia, e dini, është një vend që ka një strategji krejt të ndryshme, por edhe unikale, botërisht të njohur si e ndryshme nga të gjitha vendet e botës në përballimin e kësaj situate. Dhe dëgjova dhe shënova me vëmendje opinionet e të dy miqve, cilat më vlejnë, sikundër edhe të gjitha opinionet e marra nga ata dhe miqtë të tjerë gjatë disa kohe, për të verifikuar planin tonë të hapjes mbi bazën e informacioneve të marra drejt për drejt nga udhëheqës që janë në vijën e parë të kësaj përpjekje në vendet e tyre. Dy gjëra me shumë rëndësi duhet i ndaj me ju nga këto biseda. E para, hapja graduale duhet jemi të gjithë vetëdijshëm ka të panjohurën e saj. Do me thëmë, ka riskun e saj. Që do të thotë se duhet ta dim të gjithë, që ekziston edhe mundësia e rikthimit këtu ku jemi. Nëse do të mësojmë rrugës, që numri infektimeve do të rritet jashtë një parashikueshmërie të arsyeshme, që natyrisht gjithë do ta marrin parasysh. Pra, të jemi të qartë, asnjë vend, asnjë ekspertizë, asnjë teori nuk thotë se për sa kohë ka jetë infeksioni do të zhduket pa dalë vaksina. Në një farë mënyre mund thuhet se qysh se ka nisur kjo përballje me këtë armik të padukshëm, shoqëritë tona do të bashkëtojë me rrezikun e infektimit duke bërë gjithçka për ta mbajtur atë në kontroll. Sepse virusi nuk ka zhduk asnjë magji dhe asnjë mbyllje hermetike brenda, po ja zgjeson vetëm vaksina. Ama varet nga ne, nga të gjithë ne, sa i arrin të na dëmtoj dhe natyrisht nëse ne mbrohemi fort dhe ruhemi si duhet kur dalim nga shtëpia, dëmet në jetë njerëzish, vuajtjet nëpër spitale dhe të gjitha pasojat e tjera ulen shumë djesh. Dhe këtu vim tek pika e dytë, distancimi social i gjithë secilit, respektimi i rregullave elementare që siç e kemi mësuar tani përmendësh, 1 metër distancë, lajduart, hapdritaret, duhet të respektohen, jo duke menduar kodin penal, jo duke menduar policinë, jo duke menduar inspektorët e shëndetit, po duke menduar prindrit, duke menduar fëmijët, duke menduar të afërmit dhe miqtë tan, duke menduar veten tonë. Kjo nuk është një kohë për t'ia hedhur shtetit, nuk është një kohë për t'i rënë shkurt, po është një kohë për t'a futur mirë në kokë që çdo shkelje mund të sjellë krejt padashjen tënde si pasojë një vdekje përgjatë zinxhirit të infektimit, nga
lartë qoftë brenda familjes tënde, tek të tjerë në atë zinxhir kontaktesh. Dje, presidenti I Shtetit Bashkuar tha një fjali që duhet ta përsëris. Kemi mësuar shumë gjatë këtyre javëve. Imagjinoni. E thot këtë njeriu më I fuqishëm I planetit që ka pas vete shtetin me fuqinë më të madhe në fushën e dijes, në fushën e shkencës. Që do thot, të gjithë ecim në këtë përpjekje si të verbrit, që gjejnë rrugën hap pas hapi me një shkop dhe memorizojnë hapat që kanë hedhur, duke pasur sidoqoftë në çdo hap të ri rrezikun që shkopi të hasë në një pengesë, ku mund të rrëzohet, po nuk e madhën mirë hapi. Dhe këtu duhet I kthehem për një moment edhe të gjitha atyre vretjeve, ankesave, qarjeve, sharjeve që pse rregullat ndryshojnë shpesh, pse nuk kemi parashikueshmëri për të gjithë kohën, pikërisht sepse jemi në një dinamik dhe jemi në një proces ku s'jemi vetëm ne, po është dhe dikush për ballë, për rreth, mbrapa nesh, që kërkon na çojnë në spital dhe ta marrë jetën mundësisht. Unë ju kërkoj ndjes për lloj-lloj peripecish, lloj-lloj pengesash, lloj-lloj dhimbje shkoke që kemi provuar gjatë këtyre javëve të paharrueshme. Por përsëri, të gjitha peripecitë, pengesat, dhimbjet e kokës do harrohen. Ndërsa çka do të mbajmë mend gjithë është si do të dalim nga kjo luftë. Fitimtar me kokën lartë apo të turpëruar dhe kokulur për gjithmonë. Ndërkohë, duke ulur numrin e peripecive dhe pengesave dhe shkaqjet për dhimbje koke, jo mu refuzua autorizimi, jo s'më erdhi akoma paga e luftës, jo mbeta jashtë kufive, plot tjera, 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 pra duke lehtësuar rrugën e lëvizjes, të punës, të riadhësimit dhe me radhë, dua që ta dini se jemi më të ekspozuar ndaj rrezikut të rritjes së numrit të infektuar. Prandaj ju lutem, ju lutem, ju lutem. Thuajini sa më shumë vetes dhe njëri tjetrit në familjet tuaja që nuk duhen bërë numra në atë pikë të frontit të luftës ku është secili prej nesh. Sepse mjafton një njeri, mjafton njëri prej jush që të bëjë një numër dhe numri I të infektuarve dhe me gjas I vdekjeve që pasojnë mund të rritet. Mund të rritet sa hapen mbyll syt. Tani nesër, duke qenë se gjithçka do të jetë mbyllur për të gjithë, siç e kemi paraqitur, pensionistët do të mund të dalin. Jo për vizita, as për domino apo ulje shumë të rrezikshme në grup, po për aerosin dhe ecjen në këmbë deri në orën 11 paradite dhe jo më shumë se me një tjetër pensionist, duke ruajtur natyrisht distancën e tyre të sigurisë. Ndërsa javën e ardhshme në platformën I Albania do të mund merret njësoj si për këmbësorët një autorizim javor për gjithë ata që janë në punët e lejuara. Dhe automjeti do të mund të lëvizë për vajtje ardhje në punë me vetëm një njeri tjetër brënda në sedinë e pasme diagonal I cili mund tjetë vetëm një kolegë në të njëjtin vënd të punë. Kush me lejen, du të ledzoj mirë pasojën penale që vjen nga shkelja e mundshme. Dhe duke mësuar nga eksperienca më pashme, ne do të bëjmë që nesër, mbase që sot mbasdite, një test dhe do të provojmë mirë funksionimin e këtij instrumenti që I jep fund një faze aplikimesh në policinë e shtetit,
me email ku sigurisht edhe për shkak të shtrëngesave, edhe për shkak të kujdesit madh të treguar dhe nga policia ka pasur masivisht refuzime dhe brenda atyre refuzime masive ka pasur edhe raste refuzimesh apo mos përgjigjesh që ju kanë shkaktuar ato dhimbje të kokës, ju thash më parë. Ndjes për ato, por shëndetim të gjitha. Po ashtu, javën e ardhshme, ne do të autorizojmë edhe lëvizjen me automjet për arsye shëndetësore. Duke parë që shpesh, unë personalisht dhe të tjerë kolegë, kemi ndeshur në ankesa legjitime për arsye shëndetësore. Ama kjo autorizim do duhet mbështetet nga një dokument mjekësor që drejtuesi i automjetit duhet ta mbajë me vete. Dhe edhe për këtë, leje marsi duhet ta lexojë mirë pasojën penale që vjen nga shkelja e mundshme. Së treti, javën e ardhshme do të punojnë krejt lirisht brenda fashës përcaktuar nga ora 5 e mëngjesit deri në 5 e gjysmë pasdite, apo me turne sipas natyrës punës, të gjithë ata që nga nesër paradite do të jenë në kategoritë e lejuara që do të publikohen në faqen e ILBenjas. Të gjithë administratorët, por të gjitha bizneset në të gjitha këto kategori duhet sigurohen që në çdo kolektiv përbërës të një biznesi përkatës të mësohet se cilat janë detyrat dhe të respektohet protokolli i sigurisë sipas rregullave të përcaktuara. Po jo vetëm kaq, por dhe të mësojnë se cilat janë pasojat penale për shkelësit e këtyre rregullave. S'katërti, javën e ardhshme, duhet të fillojnë të përgatiten për t'u hapur në javën në vazhdim, pra duke filluar nga e hëna 27 prill, të gjitha ato kategoritë të tjera që do të publikohen si bloku i dytë i hapjes në faqen e ILBenjas, po nesër. Dhe së fundi duhet të jem shumë i qartë. Nga e ardhshme, në bazë kodit të ri penal, pasojat për shkelësit e rregullave pa përjashtim. Ama në radhën më të parë për lokalet e trimave të lagjeve që hapen fshehurazi, do të jenë të rënda dhe të panegocueshme. Motrat e vëllezër, ju lutem, ju përgjirohem të qëndrojmë me dinjitet dhe me vendosmëri. Siç kemi qëndruar deri më sot, pavarësisht të gjitha streseve, pengesave, dhimbjeve të kokës, dhe jini të sigurt, jini të sigurt, mos e vini në asnjë çast në dyshim, se unë dhe kjo qeveri do të bëjmë gjithçka që të mos lëmë vetëm askën. Dhe të gjendemi vëllazërisht pranë gjithkujt ndër ju, por mbajeni parasysh, kjo shtëpi, ky shtet, kjo qeveri përpasoi ka humbur si rezultat i kësaj lufte 100 milion euro në muajin mars, 170 milion paka shumë në muajin prill, dhe me gjas do të mbas po kaq 170 milion në muajin maj dhe paka shumë 100 milion në muajin qershor. Ky është parashikimi që është në total më shumë se 0.5 miliardi euro. Nuk po ju qanë, as po ju ankohen, as po ju them se për shkak këtyre humbjeve do t'ju kthejmë turizin. Në asnjë mënyrë jo, do të bëjmë gjithçka, por thjesht po ju sjell në vëmendje që si në shumë shtëpi të zakonshme, shtëpitë tuaj, edhe në shtëpinë tonë të madhe, të përbashkët, të ardhurat janë goditur. Dhe duke marrë parasysh se sa shumë po bëjmë dhe sa shumë duam të bëjmë deri në fund që të mbështesim, të ardhurat janë goditur fort. Kjo do të thotë vetëm kaq. Kur kërkoni nga unë këto kushte të vështira për të gjithë, të mos e dyshoni
që unë duhet merrni jo ai sa kërkoni, po edhe më shumë nga sa kërkoni, sepse besojeni ose jo, sot më shumë se kur ju jeni të gjithë familja ime dhe çfarë është shtetit nuk është imja, është juaja. Po çfarë është e imja është përgjegjësia që kjo shtëpi të qëndrojë me dinjitet sot dhe të jetë dinjitoze edhe nesër. Prandaj ju lutem mos i dëgjoni as kukuvajkat që predikojnë vdekjen për bukë, as bilbilat gjyzar që recitojnë recetat që t'i bërse që detin e kthejnë në kosë. Ne do t'a fitojmë këtë luftë. Dhe lehtësimi do t'vi pas gjithë dhimbjeve të saj do t'na bëjë të kuptojmë se sa e fortë dhe sa e mirë mund t'jetë Shqipëria.